hyn në ujin e akullt për t'i shpëtuar. Por këtë polis në veri të Londrës nuk arritën që të nxirë një gjallë, tre fëmijë që ranë në liçenin e ngrirë Babas Mill Park në Solihull të Britanisë Madhe. Djemë të moshës 8, 10 dhe 11 vjeç ndruan jetë pasi pësuan arrest kardiak nga të ftohtit, ndërsa fëmia i 4 i moshës 6 vjeçare e që ishte me ta shpëtoi gjallë por që është në gjendje kritike. Do të doja të them gjithashtu se ne po mbështesim familjet. Ne kemi oficer të trajnuar, pra specialist që po lidhen me familjet në këtë kohë për t'u ofruar atyre sa më shumë mbështetje që të jetë të mundur. Dyshohet se fëmijët kishin lozur në akullin e krijuar në sipërfaqe të liçenit, që ka temperaturën në minus 3 gradë. Ky operacion shpëtimi rrezikoi jetën edhe të një polici. Një nga oficerët e mi po përpiqej të godiste me grosht në akull për të shpëtuar vetë fëmijët. Si pasoj e kësaj, ai oficer pati një hipotermi të lehtë. Ky rast prej kurant edhe kryeministrin britanik Rishi Sunak, i cili u shprehu ngushëllime familjarëve.